Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studiot e emisionit frontal dhe të televizionit të shtatë, ku dhe sot si çdo ditë tjetër kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative. Por pjesë e saj, si që dini, është edhe biseda në studio dhe lidhjet direkte. Sigurisht se gjatë të kësaj magazine informative do të raportojmë edhe për një sulm të radhës që ka ndodhur në shtetin Qin, pra në Serbi, sigurisht një dhimbje e madhe për atë se çfarë ka ndodhur, edhe sot mirë, po edhe një ditë më herët ku janë vrarë disa nxënës. Dhe zakonisht kur ndodhen vrasjet e tilla, sigurisht të shqiptarët e ndjejnë për shkak se janë ata të cilët kanë perituar raste të tilla, pra të vrasjeve, por fatkeqësisht këto vrasje janë kryer nga forcat policore dhe ushtarake serbe. Për këtë arsye në pjesën e dytë të misionit frontal do të flasim pikërisht për krimet që Serbia ka kryer në Kosovë dhe kryesisht krimet që kanë kryer dhe vrasjet që kanë kryer ndaj civil dhe fëmijëve. Për këtë arsye në pjesën e dytë të misionit frontal kemi zhvilluar një bisedë me një dëshmitar i cili ka parë duke kryer një masakër pranë studimit të ushtrisë ku në mesin e shumë njerëzve të cilët janë vrarë, janë ekzekutuar, madje edhe janë djegur dhe trupat e fëmijëve të familjes Gërxhaliu. Për këtë arsye Unitet Berisha gazetar ka përgatitur dhe ka zhvilluar një intervistë me Femi Gërxhaliun, që është dëshmitar i masakrës së studimit, ku tregon edhe për një rast të rënd, pra ku komplet familja, përfshirë edhe 8 fëmijët e familjes Gërxhaliu, kanë humbur jetën për shkak të krimeve që kanë kryer mbi ta forcat serbe. Sigurisht se forcat serbe kanë kryer krime gjatë luftës në Kosovë, në pjesë të ndryshme të Kosovës, pra në tërë territorin e Kosovës. Thuaj se nuk ka familje në Kosovë që nuk ka perituar krime të ndryshme nga serbët, dhe e tillë është edhe familja e Enver Lipajt. Zoti Lipaj, me të do ta kemi një lidhje direkte. Ai ka humbur pra dy fëmijë, dy vajza adoleshente, të cilat forcat serbe ja kanë vrarë në sy të familjes dhe në sy të prindit. Për këtë arsye do të flasim edhe me zotin Lipaj në lidhje direkte, sigurisht me keqardhje për atë se çfarë ka ndodhur, mirë po në përpjekje për t'i rikujtuar edhe një herë atyre që eventualisht kanë harruar çfarë ka bërë në të vërtetë Serbia në Kosovë. Kurse në pjesën e tretë të misionit frontal për krimet e Serbisë, por kryesisht për vrasjen e fëmijëve shqiptar nga ana e forcave serbe dhe paramilitare serbe dhe ushtarake, do flasim me Nusret Planën, ish gazetar i luftës, aktivist i cili po bën përpjekjet e vazhdueshme që nga përfundimi i luftës për t'i treguar botës për krimet që ka kryer Serbia në Kosovë. Do të kemi edhe shumë informacione tjera, por para së gjithash titujt kryesor. Pas një vite gjysmë hetimesh, ngritet aktakuz ndaj tre personave për vrasjen e tre fëmijësh në Vllogjan. Sulm tjetër në Serbi, 21 vjeçari vret 8 persona me styrë dhe 3 të afërm të tij arrestohet para pak orësh. Rrethot me hekura komuna Zubin Potokut, kryetari e policia thonë se po punohet në rrugën afër objektit. Në ditën e dëshmorëve të Kombit, zbulohet shtatori e heroit Fahri Fazliu, vepra e tij konsideruar si frymëzim për shokët. Emisionin frontal e nisim me një vrasje të tre fëmijësh që ka ndodhur në Gllogjan para 3 vitesh, ndërkohë sot është ngritur aktakuza. Vrasja e tre fëmijësh ndodhur në Gllogjan të Deçanit, pra me 26 nëntor të vitit 2021, e sot prokuroria e PS ka zbardhur disa nga detajet trënditëse të kësaj tragjedie. Ju njoftoj se pas hetimeve, prokuroria sot me datë 5 maj 2023 në kangritur aktakust në qëkot në themelori në pej, kunder Kastriot Mehmetaj e Krishnik Mehmetaj për vepër penale si bashkryes të vrasjes së rënd nga neni 173, paragrafi 1, si dhe në paragrafet 1.1, 1.5, 1.8 e 1.11 lidhur me nënën 31 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Po ashtu, kemi ngrit aktakuz edhe kundër Halil Mehmetaj për vepër penale shtytje në vrasje të rënd, konform të sankcionuar me nënën 32 e lidhur me nënën 173 dhe paragrafeve përkatëse të Kodit Penal të Republikës së Kosovës.
Ndërkohë mbesim ende me vrasjet, mirë po tash raportojmë për një vrasje që ka ndodhur në Serbi, atje siç duket ky shtet nuk po gjen qetësi për shkak se edhe më herët patën një vrasje ku një nxënës i shkollës fillore kishte marr armë vete dhe kishte kryer një masakër në shkollën ku ai ka vazhduar pra shkollimin. Ndërkohë sot ka ndodhur një vrasje tjetër, se paku 8 persona janë vrarë dhe ca të tjerë u plagosen nga të shtënat masive që ndodhen në disa fshatra të Mladenovcit në territorin e qytetit të Beogradit. Ngjarja rënd në një shkollë tronditi Serbin dy ditë më parë. Aty një 14 vjeçar qëlloi me armë zjarri për vdekje 8 nxënës dhe rojen e sigurimit. Por qetësi nuk pati për Serbin as pas ditën e së enjëtes. Edhe 8 të tjerë mbetën të vrarë dhe 14 u plagosën në një akt terrorist në fshatra Dubona, Malo Orashje dhe Shepshin. Një 21 vjeçar me inicialet UPB, sulmin e përgjakshëm e filloi në një vend ku dolin nga vetura dhe gjuajti me një breshëri plumbash në drejtim të një grupi njerëzish. E gjithë këtë dyshohet se ai e bëri pasi pati një debat me një oficer të policisë në parkun e fshatit Dubona. Ai dyshohet se fillimisht e ka vrarë policin e më pas ka vazhduar të qëllojnë nga vetura në lëvizje me pushk automatike edhe në fshatra të tjerë. 21 vjeçari marshimin e vazhdoi drejt një pozicioni tjetër, ku pasi doli nga vetura, qëlloi 4 persona që po rregullonin gardhin në obor. UPB pas kësaj ka hyrë në automjetin e një taksisti të cilin e ka detyruar të dërgojë në Vinishte, po të këtij shteti. Mirë po gjatë aratisjes ka ndëruar edhe disa vetura të tjera. Dyshohet se aty ai ka një të afërm dhe në këtë vend kishte planifikuar të fshihej. Pas kërkimit të torësh, i dyshuari UPB u arestua në afërsi të Kragujevcit. Pjestarët e MPB-s, pas një kontroli të gjere, kanë arestuar UPB. A i dyshot se mbrëm ka vrar me armë zjari 8 persona dhe ka plagosur 14 të tjerë. Policia po vion punën në zbardhjen e të gjitha fakteve dhe rrethanave të kësaj ngjarjeje. Për momentin nuk dihet motivi i masakrës, por vrasësi është dënuar në të kaluarën për vjedhje dhe sulm ndaj një zyrtari, si dhe kallëzim për kundërvajtje nga ligji për armëmbajtje. Ndërkaq sipas dëshmitarve nga Dubona, sulmuesi dyshohet se është fjalosur me disa fëmijë dhe për këtë ka qelluar me armë zjarri. Kryetari i Kuvendit e Kosovës, Gleu Konjuca, ka ngushëlluar prindrit dhe familjarët e dy ngjarjeve tragjike në Beograd që ndodhen në këtë javë. Shpreh ngushëllimet më të thella për prindrit dhe familjarët e viktimave të dy ngjarjeve tragjike në Beograd, ka shkruar Konjuca në Facebook. Ai tha se këto ngjarje janë të rënda kudo që ndodhen. Ngjarjet e tilla janë gjithnjë të rënda dhe krijojnë pikëllim për çdo që gjithkund, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët dhe civilët, e sidomos kur një nga këto krime të kësaj natyre të rënda ndodh në shkollë. Uroj shërim sa më të shpejt për të plagosurit, ka shkruar ndër të tjera Glau Konjufca. Për këtë ngjarje tragjike që ka ndodhur në Beograd, mirë po edhe për ngjarjen paraprake që ka ndodhur në një shkollë ku kanë humbur jetën 8 nxënës, ka pasur reagime të shumta edhe në Kosovë, madje edhe presidenti i Republikës së Kosovës, kryeministri i Kosovës, shoqëria civile dhe shumë kusht tjetër i kanë shprehur ngushëllime familjarët e atyre që kanë humbur të afërmit e tyre. Sigurisht se ka pasur edhe kritika për këtë veprim, aq më tepër kur një natë më herët janë ndezur edhe qirenj në qendër të Prishtinës, ku ka marrë pjesë edhe ministra të qeverisë Albin Kurti me syre edhe Albulena Haxhiu. Sidoqoftë tjetë, askush nuk i gëzohet rasjeve të tila, por krimeve të rënda që më tepër ku ndodhen në një shkollë, po ku do që ndodhen dhe ndaj civilëve, mirë po kur ka ndodhur këto krime në Serbi, sigurisht se secili shqiptar të Kosovës janë kujtuar ato krime që serbët kanë kryer në Kosovë. Pak më herët është shënuar edhe përvjetoi masakrës së studimes, ku më shumë se 100 persona civil të pafajshëm, gra, fëmijë e burra janë vrarë nga forcat serbe. Në mesin e kësaj masakre kanë humbur jetën edhe 8 antarët e një familjes Gërgjaliu, ku në mesin e tyre pra kanë qenë fëmijë të cilët janë vrarë dhe janë masakruar në formën më barbare të mundshme nga forcat paramilitare serbe. Ekipi televizionit të shtatësit ka qëndruar në familjen Gërgjaliu për të sillur për shikuesit të televizionit të shtatë një rrëfim të një dëshmitari, i cili pra ka qenë dëshmitar i kësaj masakrës së studimes dhe tregon edhe për ngjarjen e rëndë ndaj familjes Gërgjaliu, ku janë vrarë edhe fëmijët. Rasti i Selatin Gërgjaliut
është ndër rastet më të rënda të cilat kanë ndodhur për shumë familje shqiptare nga okupatori dhe armiku ynë shekullor, Serbia fashiste. Me 31 maj, se latin Gërgjaliu në orët të hershme të mëngjezit rrethohet nga forcat paramilitare dhe militare sërbe të cilat kanë qenë stacionuara në lagjen e Rashidzve dhe në prezencë vetëm ata e din arsyen e vërtet, ja përshkatojnë nonën 81 vjeçare, gruën, vajzën 5-6 vjeçare, 6 djem, gruën e vllaut, djalin e vllaut dhe në fund e marrin edhe atë e përshkatojnë në mes të lagjes në fshat atje. Ato shkaqet dhe arsyja për çka ne mendojmë që ata kanë ndërmarrë një veprim të tillë është për shkak se familja Gërgjaliu tradicionalisht ka dhonë një kontribut madh për çështje kombëtare. Tini ka qenë një simpatizues i madh i UÇK-s, një aktivist shumë i madh i UÇK-s, i cili absolutisht nuk është hamend në asnjë moment për me dhonë kontributin maksimal që është e mundur për UÇK-n, për të drejtat kombëtare, për liri, pavarësi dhe demokraci. Ai me kuaj, me qerët kuajve, ka qenë derin kufi për me i marë armët dhe me i silë në këto vise tonë dhe me i fornizue njësit tonat të cilat kanë qenë atë ko në Malt mobilizume dhe të organizume për me mbrojt atë dheun dhe me luftu për drejta tona. Çfarë moshe kanë qenë prafërsisht të gjitha ta cilë të mbrojt? Djali i madh, Shabani, me sa dijun, dikun 14-15 vjetë. Të gjithë të tjertë pastaj kanë qenë madh vegjel. Është një tragedi shumë e madhe, se si kanë pasur mundësi me bo një vepër të tilë monstruoze. Edhe atë në prezencë të prindve, familjarve. Ate e bojnë vetëm hordhit barbare sërboslave të cilët regulisht kanë punu dhe sot punojnë për zhduken fizike të popullet tonë. Për fat keq një mendësi e tillë edhe sot dominon në strukturat udhëhecse politike në qeverinë dhe shtetin sërbë. A ka pas mundësi se Latini me u largu? Pse ka qenë ai në fshat ditën kur e kanë vrarë ata dhe familjen e tij, duke ditë që pak ditë më herët ka ndodhur edhe një masakrë studime? Se Latini me familje ka qenë në studime tepërme. Edhe për fat ka qenë edhe në Kolon kur është bë masakra e 2 majit në studime tepër ku forcat barbare sërbe i kanë ekzekutuar 116 civil shqiptar të gjithë të parmatosur dhe ai ndërkohë është kthye me familje për shkak të gjendjes së rënë ekonomike edhe është vendosur në pjesën e fundme të fshatit, në lagjen në fund të fshatit. Mirë për ndërkohë ka arë dikush ndër një informat dhe kanë thonë që munden ju më këthyje në shtëpit e juaja, se nuk ka rrezik ma për me qëndru në shtëpi. Edhe ajo është këthyje në shtëpi në vetë, e cila këtu afer shtëpis tonë, ka qenë i vetëmi me familje i cili është vendosë. Atë ditë të kopshme, Gjemaj Liri, djali i agjës ti e ka pa atë ekspedit të ushtarëve dhe paramilitarëve sërb edhe ka është interesu me pyetje, çka është pyetje, për çka keni ardhur, çka po dëshironi. Pastaj e kanë marrë atë dhe së bashku me Selatinën e kanë ekzekutuar në prua.
Nëse nuk ime shtu në Ajsan, falenderit shumë për kohën. Me nderë qofi, ju falenderoj edhe juve, ju dëshiroj sukses, shëndet e punë të mbarë të mirë. Pra, jo vetëm kërë rast, në Kosovë janë kryer shumë krime nga ana e forcave serbe, thashe dhe me herët se po thuaj nuk ka familje që nuk ka psuar nga dhuna dhe krime që janë kryer nga forcat policore dhe ushtarake serbe gjatë luftës para dhe para saj. Edhe para se të fillon të lufta në Kosovë, tash do të kemi një lidhje direkte me Enver Lipajn nga fshati Studenicë i Suarekës. Përshëndetje, zoti Enver. Përshëndetje edhe për ju. Faleminderit shumë që pranuat jeni e pjesë emisionit Frontal, po flisnim për krimet që ka kryer Serbia. Na vjen shumë keq që ne do t'i kujtojmë her pas here këto krime, po kam përshtypjen që nganjëherë duhet t'i kujtojmë këto krime për t'ju treguar edhe shqiptarët e Kosovës, por edhe më gjerë se çfarë në të vërtetë ka bërë Serbia. Ju jeni prend që keni humbë gjatë luftës në Kosovë dy fëmijët e tuaj. Po unë kam humbë dy vajza që ndresim edhe mirdonin. Edhe nanën, babën e shoqes, dy vajzat e mijallarëve edhe dy nanat të mijallarëve. Gjithsej janë nanë. Nanë, edhe një musafire që ka qenë aty, është Hatmon e Mehaj, edhe ajo ka qenë me to, kështu që të gjitha i kanë vrarë, i kanë masakruar. Neve na vjen shumë keq për atë se çfarë ka ndodhur me familjen tuaj, po e thash që ne me gjatë të duhet edhe si gazetar, po jo si familje, të tregojmë botës se çfarë në të vërtetë ka bërë Serbia gjatë luftës në Kosovë. Sigurisht që për juve është e vështirë, pra të flisni për këtë tragjedinë, familjen tuaj, aq më tepër kur si prind keni humbur dy vajzat, por edhe anëtarë tjerë të familjes. Në cilën masakër pra ka ndodhur ky krim? Me 13 prill 99-tës në fshatin Studenicë. Te shtëpia e Bargjyshit Salisëkot Zëqiraj. Aty i kanë masakru edhe i kanë gjujtë bunarë. Pasi që i kanë bo krimit forcët e ushtrisë sërbërë, dhe paramilitarë dhe militarë sërbë, e kanë me eksploziv, e kanë gjujtë, edhe për nërën e kanë shkatru. Për më mujtë me hubë gjurëmet e krimit. Realisht këtë është munduar ta bëj Serbia vazhdimisht në krime që ka bërë, fillimisht e ka kryer ato krime të mërshme, pas është munduar të fshi, po ja që nuk mund të fshihen këto krime të luftës, ndonë se ka pasur përpjekje të vazhdueshme, e aq më tepër nuk mund të harrohet kur dhimbja që ju keni për familjarët tuaj, por madje po e shoh mbrapa jush, po e shoh edhe një portret, nuk e di nëse ka të bëjë kjo me anëtarët e familjes tuaj apo si është. Po, është Qendresa edhe Mirdona. Janë dy vajzat e tua? Po, dy vajzat e mija, e shijet edhe nona jeme me babgjyshin e vajzave. Sa vjeqare kanë qenë vajzat? 15 ka qenë Qendresa, 13 ka qenë Mirdona. Gjithë shka tjetër që ka flasim për dhimbjen që keni edhe gjithë pyti që e bëjë është nuk mund ta përmbledh atë se qëfar jo mund të ndini si prend, duke qenë se dhe vetë jam prend dhe kuptoj dhimbjen mirë, po jo në atë ku, ku keni qenë, si keni marë vesh për këtë tragedi, si keni përbaluar këtë tragedi? Une qatë ku me 12 e me 13 edhe për parën në kemi qenë të pozicionu në përpika, këtu është një pikë, na ku kënë pasë, o kënë pika e ekonomisë, kështu që krejt familjarët Lipaj kanë qenë të stacionu të familja e Bargjyshit Qendresës, në Studenicë. Me 13-14, një ekspedit e madhe e forcëve fashistët sërbistë, kanë hynë në fshat dhe keqa kanë gjithë për parë vetëm dhe vetëm që janë shqiptarë. I kanë djekë, i kanë masakru, i kanë gjujtë më bunarë dhe
janë munu edhe krimin me mbulu, me mbulu me eksploziv. Kur morët vesh ju që në mesin e të vrame janë edhe familjarët tua, janë edhe vojzat tuaja? Une gjithë dit, edhe mas datës 13, kam vazhdu me kërku, se dikush të i kem pa këtu, dikush atje, i kem pa, por jo, me datën 13, i kanë vra, i kanë masakru, e unë me 24, një djali hoqës ka ardhë për në vizit, me pa një herë fshatën se që ka është, dhe më ka të regu që unë e në konë të punori i shtepisë. Aty e kanë po që është punori rafshumë. Me një herë komo rrugën unë se isha në Shqipëri, dhe komarë edhe kemi hullumtu e gjitha punorët, jo vetëm atë punorë, se aty ka është edhe ka qenë edhe imoni i gjamisë, i vranë edhe i pushpatunë edhe a i hedhën bënarë. Po kërë një marë të shtëpia, aty ku ka qenë të vendosën, aty e kumë po që bënarë është i vranë shumë edhe kene du që aty duhet me pas valez masive. Kështu që jemi interesu, kom shku në shtabë të që kesë në vredhë, me komendantin Ramadan Dreshaj, kemi organizu dhe kemi fillu nxedhje e vurëve për i bonori, po fillim eshtë aty ka pas gjithë që kanë gjithë, edhe geqere që kanë gjujtë për mi dje kajtë kufomat, po fatë basishtë Zotë ka deshë që kufomat i ka rujtë, edhe tu hjek bonorin e kemi pa që po dalin shajet të para që aty është vërez masive. Dhe ka ndorë baba shoqës, nonën teme, vajzat, aty katër, tri gratë tjera këmishalarve, që që ka qeni 10 antarë me qatë një mosafirë që ka qenë aty që i në konë të vronë e të pushtatunë edhe të gjujtun bunarën. Aty tani kanë marrë edhe mediat me Euronews dhe me tana vëndën aty, kur e kanë po, jënë që me e mëtër. Absolutisht se është e justifikueshme se nuk mund të paramendoj askush pro krimit që ka kryer Serbia, sidomos ndaj civilëve shqiptarë, siç po e dëshmoni edhe ju. Neve na vjen shumë keq edhe për emocionet që ndoshta po ja shkaktojmë këto momente, por e thash edhe më herët se ne kemi obligim të tregojmë botës se çfarë në të vërtetë ka bërë Serbia dhe kush në të vërtetë është edhe Serbia, e cila edhe pas këtyre krimeve, po kanë kaluar 24 vite, mirë, po Serbia nuk ka kërkuar falje për gjithë atë që se çfarë ka bërë në Kosovë. Unë me thonë të drejten, po të tërgoj, nuk ka qka më në kërku falje, kur e ka bo krimi, kur ka bo gjenocid, daj fmive, daj nonave, daj grave, daj motrave, vlezërve, kur i ka pjek edhe nga ka dje, dhe tashtë nuk mundet me mbulu, a ja bëni keken falje. Jo, absolutisht, na e duajmë drejtësi. A është dënuar, a ditë kush e ka kryer këto krime? Ne i dim krejt që forcat policore sërbe, mirë, po a ditë kush e ka kryer këtë masakër në familjen tuaj? A është ndjekur dikush? A është dënuar dikush? Në kemi bo pa di penale private për njerëzit që ka qenë. Ka qenë kryshedhi i atëheshëm i milicisë që është i njotën, për në komunën e Sogër, dhe edhe shumë serë tjerë lukaj, pa din e kanë, po kërkosht është të umorë me tu. Këtu ishtë deshtë qeveria me umorë me këtu, me po me i di se ku është të varezë masive, ku e në që e në bo krim, ku e në që e në bo gjenocid, këtu është bo gjenocid, dhe popullit pa mbrojtur e sidomës të teknive.
Ndërkohë, zoti Lipaj, po duhet ju pyes diçka që pak a shumë lidhet edhe ka pas një reagim brëm për shkak se ka ndodhur një masakër në Serbi, pra ku janë vrarë edhe fëmijë, nxënës, pak a shumë të moshës e vajzave tuaja. Unë e di se si prind ju absolutisht ndjeni keqardhje edhe për atë se çfarë ka ndodhur edhe në këto familje serbe për këtë krim që është kryer atje. Mirë, po më pas kemi pasur edhe ndezje të qirendjve ku kanë marrë pjesë edhe ministrat e kësaj qeverie. Nuk e di se si keni parë këtë ngjarje. E kom po shumë mirë. Shumë mirë kom po, se kërkosh nuk është i knaqen që mi u morë jetë një fëmije. Por, le të din edhe nanët edhe babalart e tyne, qka është me hund një fëmi, e si të mësë me hund një fëmi i pambrojtën prej shtetit sërë. Ata kanë bërë krim, ata kanë bërë krim të fëmive tërë. Dhe një krim shumë i rëndë që ka ndodhur pra edhe në familjen tuaj, mirë po dhe krimet të tjera që kanë kryer forcat serbe, po vazhdoj të shikoj edhe nga distanca portretet e dy vajzave tuaja, pra ju keni mundësi që çdo ditë të shihni, pra çka nëse mund të themi çka bisedoni me vajzat kur i shihni në këtë portret në dhomën e ndajes çdo ditë. Unë më thon drejtën, përveç vajzat e mia që të vrarë, të masakrura, të hudrë në bunar, unë e kom edhe dhimbje për nanat edhe vajzat edhe djem ton që janë hala endet të pagjetur. Hala nuk janë të gjetur, janë nanat e meje, se të gjakove, se në mbarë Kosovës. A keni ju familjarë tuaj që ende janë të pagjetur? Tuna nuk kemi familjarë tonë, nuk kemi familjarë tonë të pagjetur, kanë në teritorë të komunës tonë që ka të pagjetur, janë shtukon. Uroj që fati i tyre të dihet tashmë, si që dini pra në Bruxelles tashmë është arritur një marrëveshje, një deklaratë përbashkët, ku pritet që me gjatë të këtë lëvizje sa i përket zbarës se fatit e personave të pagjetur. Unë ju falenderoj shumë juve, na vjen shumë keq që edhe njëherë u arikthyen, po në besoj që ju e keni në mendje çdo ditë, pra në kujtesë atë se çfarë ka ndodhur. Faleminderit, respekt për ju dhe për kujdesin e ju. Falënderit shumë edhe një herë, besoj që do dëgjohemi për gjëra të mira, qoftë në studion e emisionit frontal, qoftë edhe një takim se jo. Unë të falënderoj shumë që ndot më neve një histori të dhëmshme të familjes suaj. Faleminderit për juve, faleminderit, respekt për ju, edhe për musafirin profin akademik që e ka bërë një punë të jashtëzakonshme për fëmijët të cilët janë 1432. Besa edhe halon dhe shta kodha, si që nuk jënë të vetin të umë, se kanë qenë edhe në barku në nanës, që ovra nana dhe ja kanë zirë edhe fëmiju për barku s'ko asë emën asë shënime. Dhe mësafirin që e përmendë tashmë në kam në studijë në emisionit frontal, zotin Nusret Plana, ishtë gazetari luftës, profesori ndëruar, një aktivist i cili që nga përfundimi i luftës është duke për përpjekit e vazhdushme për të sensibilizuar opinionin ndërkombëtare dhe për të treguar pra se çfarë në të vërtet ka bërë Serbia, pra krimet që Serbia i ka kryer në Kosovë, pra zoti Plana vazhdimisht ka treguar, mirë po sot dhe flasim vetëm për krimet që ka bërë ndaj civilve, ndaj fëmive. Për këtë arsye, tash me mua është zoti Plana, të cilën unë e përshëndes dhe falenderoj që erdhe zoti Plana, falenderoj shumë. Sigurisht e dëgjuam pa të trasta ta dëngjoni, realisht ishte edhe rekomandimi juaj pra për zotrin që të bisedoj me të, sigurisht e kam shumë vështirë kur bisedoj për temat e tila, ma dje dhe nuk di që ka me pyt, që ka të pys një njëri që i ka i dy fëmi, dy vajza, i ka gjetur të vrara të masakruar në bunarin e oborit, është të të mërshme. Definitivisht, këto fakte dhe këto dëshmi i keni ndërruri arsim të gjitha, po them, kushtimisht të gjitha, shumicin prej masakrëve më të mëdha që janë bërë nga barbaria dhe mizoria serbe në fund luftën e viteve 1998-99, i keni në emisionin tim dëshmi të heshtura në rëtë kë, të cilat kur e mendon që i ke dhe edhe më tutje institucionet tona hezitojnë me i përkëthuja anglisht dhe me i përkëthuja në gjuhtë huja, është definitivisht e pa falshme, sepse bëhet fjallë
për 10.000 civil të vrarë në përgjithësi e për vrasin e fëmijëve në veçanti, që janë thash më shumë se 50 emisioni dokumentarë dhe më shumë se 100 filma dokumentarë. Por bëhet fjalë në veçanti për sot po flasim sigurisht në veçanti për vrasjet e fëmijëve, që është dhimbja më e madhe e njerëzimit, jo vetëm e shqiptarëve. Kudo që vritet një fëmijë pa fajshëm në këtë 900 në këtë rrugë toksore, është dhimbje e madhe, sepse të gjithë jemi njerëz, të gjithë jemi prej gjaku dhe prej mishi. Dhe dhimbja është më e madhe, zoti Plona, mënyra se si janë vrarë fëmijët kosovarë. Në fakt, këtu po të korrigjoj se të kam shok edhe mik të mirë edhe të adhuroj sepse i gazetarë ulëmtues i shkëlqyeshëm, por nuk janë këta fëmijë kosovar, por fëmijë shqiptarë të Kosovës, ndardhane, ky term i kosovar me shumë me eliminu krejt po pengon shumë sepse janë tendencat e Evropës së Ugurzez të na ndajnë në dy kombe, gjë që nuk do t'i arrijnë. Megjithatë, kur i kujton mënyrat, format e ekzekutimeve, të vrasjeve me gjaktësinë më të madhe të ushtrisë dhe të policisë barbare serbe, të 1392 fëmijëve veçme vitet në luftën e fundit të vitit 98-99. Dhe unë rregullisht i përsëris edhe shifrën tjetër që kur nuk i përmendin liderët tonë, liderët tona, edhe 40 fëmijë të tjerë që nga viti 1981 deri në vitin 1997, që unë shpesh po e them bëj 1432, jo, më shumë janë. U ju garantoj që janë më shumë, sepse vetëm unë sa kam grumbullu materiale në vitet e fundit, në 29 komune, sepse leta di populli mbarë, që nga 30 komune, 29 komune e në vrafë mi të pafajshëm shqiptarë, 29 komune. Dhe unë lirisht mund t'ju them, me përgjësi historike, mund t'i realizoj, mund t'i finalizoj një ditë, nëse zëti mi e përshëndet, 29 libra, të çdo komune mi ja kushtu fëmijët e vrarë që janë aq shumë, kur të llogaritësh numrin e tyre, sidomos komuna e Skënderajit i nderuar Arsim 186.000 vrarë. Komuna e Drenasit 148. Komuna e Gjakovës më shumë se 105, Podujevës e tjerë e tjerë. Veç këtë numër kur të llogaritësh, të merrohesh, është shqetësim për prindrit sidomos, për prindrit, por në veçanti jam i prirur me i dallu kushtimisht po them, do familje që kanë aq shumë fëmijë të vrarë sa që un të merrohem vetëm numrat e fëmijëve të vrarë të këtyre familjeve kur i përmendi dhe s'kam çare pa i përmend. Familja e komandantit legjendare dhe mjeshtari ka 13 fëmijë të vrarë. Familja e Poklekut të Drenicës heroike nga 54 të vrarë të shkrumum Diegun, dy grushta hi kanë gjetë bashkëluftetarët e mi, Gjavit Moqolli dhe Fadil Moqolli, kur janë ardhë, edhe gratë e tyre dhe fëmijët e krejt vranë 54, 26 fëmijë. 24 veç familjes Moqolli. Nga familja Berisha Suarekës, ju e dini, 29 vranë, 19 fëmijë. Nga familja Vese Gjakovës, 6 fëmijë vranë. Nga familja Gërgjaliu, vranë edhe nana dhe baba me 8 fëmijë. Nga shumë familje të tjera që i kanë edhe nga 3, nga 4, nga 5, që s'po mund t'u përmendi emrin, veç këtë shifër kur të kujtojsh, duhet thjesht me pas kujdes, as të madh ndaj këtyre familjeve që janë as të prekura, bile Gjaviti ju bërë shumë të falë, Gjaviti Moqolli, sepse duam edhe me Gjavitin. Sepse ditë më parë ka vdek babai, që edhe nga kjo studio i shprehem ngushëllimi, sepse babai i tij, Basir Rahman, ka qenë shenjë kujtesës historike, edhe të dhimbjes më të madhe të vrasjes së atyre 54 anëtarëve në një shtëpi që tashmë është shndruar në shtëpi muze, por Gjaviti ishte më i lodhur, edhe i mërzitur se besa shumë, sepse kur e kujtoj tha babën tim, më kujtohen edhe ata njerëz që vranë dalin para syve dhe prandaj i kërkoj falje Arsimit që kësaj radhe nuk kam mundësi. Sepse duam atë dëshëm ta vinë këtë studio ta komentojmë. Jo, absolutisht e kuptueshme, në thash se edhe kur po bisedoj me këto familje po ndina zakonisht të se po mduket sikur po ja u rikthej edhe një herë në kujtesa të dhimbje të mëdha që e kanë. Bile këtë konstatim tuajin që qëndron shumë po u përsëris edhe një herë që ndoshta është diçka e pabesueshme. Si është e mundur ta kenë gjithë këtë gjakftotësi organet kompetente të institucioneve tona dhe tash, ditë më parë, Ministria e Kulturës në bashkëpunim me studentët e Fakultetit Filozofik të qesin e për të rendë studentët të cilë kanë lindë pas luftës gjenocidale në Kosovë dhe të rifillojnë ata të marrin informacione edhe të pyesin
Arsimin, Nusretin, Gjavitin, Enverin e tjere tjere, sepse për familin Lipa e thashe edhe unë kam një respekt tjere zakonshëm, për zotri Enverin dhe zonin Rahimit, të cilë i kanë plak të hapura, si të gjitha familin tjere që kanë fëmijë vrap, mirë po kur i kujton këto insistime të organeve kompetente të institucioneve tona që pas 24 vitesh, të aripërtrin plakët familjeve të fëmijëve të vrarë, dhe të shkojnë të vesin prej fillimit, sa i ketë vram, sa fmi prej tyre janë e tjerë, kur i keni krejt, ju e demit, krejt i keni, në librin tim që tashmë është bërë libri më i promovuar në botë dhe që nuk ka bibliotekë botërore, që nuk e ka, janë me emra, me mbiemra, me datë, me ditë, pse tashtë të rifillohet edhe dhe t'ju përtrihen plagët familjeve të fmive të vram, kur i kanë edhe në librin e hanëm shaj lazit dhe Nusrat Planës, me datë, me ditë, kur i në lekë, kur i në vra, me fotografi. Janë rrëth 2000 fotografi. Pse nuk i marrin këto libra për shembull? I ndëruar i arsim të gjitha i kanë. Unë ju them me përgjësi dhe kompetencë që të gjitha i kanë. Libra tuaj ka përmendur edhe presidenti i Serbisë. E vërtet, edhe jo, hiq më pak se 3 herë, vetëm vitin e kaluar, e ka cituar këtë libër, sepse i ka dhimbë të fort, pasi që e ka kuptu që këj libër është fut edhe në parlamentin evropian të Bruxellit, edhe vjetë ju ka dhënë dhurat Papa Franceskut, edhe ditë më parë, këj libër i fëmijëve veç është fut, është zyrtarizuar, është arkivu në bibliotekën botërore të Kongresit Amerikan, bile ka marrë pjesë në promovim edhe ambasadori legjendar Amerikan, William Walker. Ju sa po jeni këthyrë nga një vëzit në shumë? Vetëm sa jam këthyrë, bile isha aqë i lodhër, por nuk mund të thëmë jo, sepse... Unë të falendore shumë qërë dhe edhe për në atërguar, dhe më thonë cilë është reagimi se, oke, ne e dim, për shumë, William Walker e dim që e din që ka ndodhë në Kosovë, mi e po jo të gjithë mund të din. Si ju duket atyre kërë jo i të regoni se janë më shumë se 1000 fëmi shqiptarë të vrarë në luft? Unë kam obligim moral që nga kjo studiu të falenderoj shqiptarë Amerikanin, Agi Maliçkaj, i cili është njëri ju më mëritor që më ka mundësuar promovimin e librit të vrasës e fëmive në 7 qendra më të mëdha, përkatësisht në 7 shtetet e Amerikës Mike, në New York, Washington, Houston, Dallas, Detroit dhe Chicago. Dhe thash në Washington mori pjesë në promovim në këti libri dhe ambasadori legendar Amerikan William Walker, i cili mbet i fascinuar me përgaditin profesionale dhe me i prekun, ose bon, sepse vetëm në umrin kërte eshi që është vrasës vëmive, ishte i fascinuar me punën e madhe që e kemi bërë në teren dhe futjen e këti libri edhe në bibliotekën e Kongresit Amerikan, ku dëshmohet me datë, me ditë, me fotografi vrasja 1392 fëmijëve vetëm luftën e fundit në Kosovë, dhe 20 të tjerëve më herë. Këtu po, është një punë, jashtëzakonisht e madhe, profesor doktor Rezard Galicës, i cili ju e dini, ka vite me radhë që e kemi përgadit edhe, është ide e imja projektin për ngritjen e obeliskut të vrasjes e gjithë këtyre fëmijëve, në mënyrë që tua bëjmë me dije, edhe miqve dhe armiqve, që ky numër i vrasjes e fëmijëve nuk janë vetëm shifra. Këta fëmijë nuk janë gurë, nuk janë tavolina, nuk janë thjeshtë objekte, por janë dhimbja më madhe njerëzimit, përkatësisht dhimbja më madhe shqiptarve. Dhimbja jonë deri në Palcë, deri në Asht, sepse na mungojnë 1432 familje që do të krijoheshin nga këta fëmijë të pafajshëm. A u dënuan dikush, zoti Planason, e dëgjova që vetëm një akt akuzë ngrit ndaj një personi për një vrasje për gjithë këta fëmijë të cilët janë vrarë gjatë luftës? I ndëruar arsim, është me të vërtet e pakapshme, palogjikshme, pabesueshme, se si vetëm për shqiptarët nuk funksionon drejtësia ndërkombëtare. Është fojë jonë? Jo, jo, nuk është akuzu kërkosh, lere më dënuar. Fojë jonë është aqë i madhë sa që nuk gjej fjallë me përshkru nivellën e papërgjësis tonë edhe akademike, edhe përgjësi institucionale, sepse thuhet, jo rastësisht thuhet që truri një shteti është akademia. Dhe ju e dini që akademi ne nuk kemi në fakt që 24 vite me radha është vetëm në letër, bile është shumë kontraproduktive, sepse kohën e fundit ka dalë edhe me një raport që është një lloj çmendurie, lloj të vetë Akademisë së Shkencave të Kosovës, me akuzë kundër qytetarëve, se gjoja edhe ushtarët, ushtri qytetarët të Kosovës pas kanë bërë krime, ndërkaq faktet kurrë në kurrës nuk i përmendin. Dëshmit kurrë në kurrës nuk i përmendin. Filmat dokumentar që janë të
ilustruar me dëshmitarë të mbijetuarit. Asë njëri për tyre se përmendin kohë. A u interesu dikur qoftë akademia, qoftë institucione për këto libra, për këto fakte që ju keni, për këto dokumentarë që ju keni bënë, në thashë që ju që nga Basluta gjithmonë jeni munduar, keni mbledhur dhe keni prezentuar atë se çfarë ka bërë Serbia. A u interesu dikur për institucione me thonë, zoti Plona, eja, tregona, atë të arkivojmë këto dhe të merrem me këto krime? Kur e mendon periudhën e kaluar prej 24 vitesh, 25 gati po bëhen si vjet i ndëruar i arsim dhe e llogarit që asnjëri prej liderëve ose liderëve tonë ose njerëzve kompetent të institucioneve tonë që do të duhet merrshin me këtë materi kaq të ndihshme, leqës në kanë ftuar kur, por unë thash po vi prej Amerikës dhe për 8 ditë qëndrimi atje, 7 promovime, vetëm me dëshmu 4 ceprisht gjenocidin serb mbi shqiptarët në përgjithësi e mbi fëmijët në veçanti. Dhe besoni që nuk ka met Amerikan dhe shqiptar Amerikan pa qajt kure ka po këtë liber me vrasin e gjithë të fëmijëve. Ndërkash, aqë gjakftot janë njerëzit tonë, liderët dhe liderët tonë, sa që e keni po dhe vetë, gjithmonë ja huqin numrin, kur nuk thoni 1432, sa do që e din mirë që ka edhe ma shumë, ju betohem, sepse veç unë mujë 29 libra për 29 komuna me i finalizu për vrasin e fëmijëve, por gjithmonë thiren në referencët e fondit humanitarit Beogradit për katësisht Natasha Kandiqit, sepse për 20 vite që ka thonë këtë shifër që e në vëra 1133 fëmijë, dhe nuk ju besojnë shkencëtarve dhe luftëtarëve të lirisë, reporterëve të luftës që kanë qenë prej ditës të parë deri në të fundit dhe që kanë qenë edhe fotoreportera, edhe gjiruese dhe luftëtarë të lirisë, siç është edhe Nusret Plana. Është edhe bashkëpunëtori im i ngushtë, ju e dini Esat Shale, që jo mirë apo miliona fakte dhe dëshmi kemi grumbulluar që do të mjaftonin vetëm me i sistematizuar në mënyrë profesionale, edhe me i institucionalizu dhe nuk mundet me i shpëtuar në asnjë mënyrë Serbia fashiste dënimit për gjenocid mbi shqiptarët. Nëse ndonjëherë do të ketë drejtësi për shqiptarët. Se tash për tash nuk ka, ju e dini, për fat keq, viktima po akuzohet për krimet e ashtu quajtura të supozuara, ndërkësh krimet e faktografuara që janë me miliona, me datë, me emër, me mbiemër, me ditë, me krejt, ato anashkalohen dhe Serbia fashiste edhe me tutje mbetet e përgdhelur e Ballkanit. Që definitivisht, si që thëtë bashkautori i librit tim, Never Forget, mos harro kur, Agim Aliçkaj, të cilit i falenderojmë, përjetësisht për ndihmën dhe për krahin që më ka bërë në veçanti gjatë promovimit të këtyre 7 promovimeve në Amerikën Mike, ai definitivisht e thotë kështu. I mllëfosur kur i shes gjithë fëmijë kaq të bukur, rrac, më të bukur në botë nuk ka. Kur i shes thotë definitivisht Serbia është e smurë e Ballkanit. Është këmb psiqikisht e smurë, sepse në shpirt, në gjen, në gjak e ka urrejtjen patologjike ndaj gjithë racave në këtë botë e ndaj shqiptarëve në veçanti. Po. Ndërkohë dje raportuam pra për gjithë atë masakër që është kryer në Reçak, për herë të parë është ngritur këtë akuzë ndaj një personi. Është absurde kur të mendosh i nderuar Arsim që i kem emrat e ekzekutorëve. Jo vetëm të masakrës Reçak, gjithë masakrave i kemi. Me emër mbi emër, sepse tha zoti Lipaj, domthonë ai dinte se kush ka kryer masakrën mbi familjen e tij. I kemi të gjitha dhe tash të luhet me ndjenjat e shqiptarëve pas 24-5 vitesh dhe të akuzohet një kriminal që shumica e kriminalëve për fat keq kanë vdekë, por ne kemi thash në materialet tona, në filmat tona, emisionet tona, dokumentarët dhe në librat tonë, Serbia si shtet nuk mundet me ikë në asnjë mënyrë dënimit për gjenocid. Ndërkaq individet për fat keq po ikin, sepse Evropa e ashtu quajtur demokratike, që ka qenë dhe vazhdon të mbetet, që e Evropa dyftyrshe edhe e kohës që të madhët gjershfishta, ajo edhe më tutje vazhdan të përgdhel këtë Serbi fashiste dhe kur i din të fokë, të krejt i din që ka ka bo që 200 vjetë bishë shqiptarë. Veç fajnë e malë, po besoj që kanë institucionet dëmdojnë shteti Kosovës. Nuk mund të ikim përgjësis as individuale, as akademike, as institucionale ndërruar arsim, sepse nuk qem në gjendje që 24 vjetë ama një shani bërët kujtesës historike gjithë këtyre fëmijëve anë gjëjmë e o ngri. Një obelisk vetëm. Po, si ndodhe me këtë obeliskun, pra ka qeni një ide juaj për me vendos një obelisk pra për fëmijët e vrarë në aeroportin ndërkombëtar? Për balë aeroportin ndërkombëtar, Ademi Jashari, është projekti thashë 7 vite dhe që unë trokas der më der në gjitha qeverit tonë të një pasnishme, gjitha kanë premtuar dhe asë një hap nuk e bën deri më tash. Po shpresojmë, më në fund, mos eventualisht qeveri e kurti, po e fillon
ndërtimin e këtij obelisku, sado që edhe ai ka premtuar vjet në takimin që kishëm në 25 prill vitit kaluar që me një qershor vitit 2023, ditën botërore të fëmijëve, do ta prejmë shiritin e përfundimit ati projekti që do t'ishte njëra për e referencëve më të dhimshme dhe më të përgjatshme të historisë njërzimit. Jo vetë shqiptarëve. Tu ti plona ju, keni vizituar shumë vendet botës, keni prezentuar, a din bota për krimi që ka po Serbia në Kosovë? Nuk mi afton të themi që bota e din që ka po Serbia mbi shqiptarët në përgjithsia të të Kosovës në veçanti, për atë edhe unë e kam marrë mision. Ky është mision i imi që deri në frymën e fundit t'i denoncoj krimet dhe barbari dyshekullore serbe mbi shqiptarët dhe prandaj jam i lumtur që duke u falendëruar bashkë veprimtarëve të mi, sepse gjithmonë jam munduar të iki aty për emrit unë. Unë nuk kam bërë vetëm asgjë. Vetëm këtë librin e vrasjes fëmijëve i kam dikun më tepër se 200 dëshmitar në fund librit që ju kam falendëruar me emër dhe me mbi emra, që më kanë ndihmuar të ju shkoj shtëpi për shtëpi, fshat për fshat, lagje për lagje, qytet për qytet, qytet me qytet, të argumentojmë vrasjen e 1432 fëmijëve dhe prandaj duke ju falendëruar bashkë luftëtarëve të mi, shokëve idealista, bashkë veprimtarëve të shumtë, fotoreporterave të shumtë, një fotografi nëse më kanë dhënë, qoftë këtë librin e madh, qoftë, unë ju kam falendëruar, mundësi tjera nuk kam pas, dhe prandaj këta njerëz janë, ka njëherë themë, kushtimisht tharmi i kombit, këta idealista të cilët nuk po e lënë të qetë. Është kjo libër në zyrën e kryeministëve të Kosovës apo të presidentës? Janë këto libra të gjitha, se çdo botim apo ribotim që e kam bërë, ua kam dërguar qoftë personalisht, qoftë për mes këshilltarëve të tyre, i kanë dhe dvjen ka njëherë thjesht aqë shumë dhemë sa që dvjen me qajtë. Si është e mundur që ky libër 5 kg hyri edhe në Parlamentin Evropian në Bruxelles në vitin 2018, hyri edhe në arkivën e Vatikanit për ka cishë dhurat, Papa Francesku, që është e mundër që Biblioteka Botërore Kongresit Amerikan dyherë ka dhanë mirë njohje për këtë liber, dhe asë njëri për i tyre nuk bon bol qoftë një miku ndërkomtar, ose qoftë delegacioneve serbe me cilët balafaqohen, po thuaj se gjdo 2-3 javë, se gjdo muaj, mi au qitë njëherë në tavolinë. Mi u thonë, na mund të bisedojmë, por që ka keni bërë 200 vjetë në radhë parë, duhet përgjigjini, ja ku i keni fakte dhe dëshmitë. Dhe onën tjetër kur e kujton që kemi të bëjmë një armik kaq barbar, as të egër sa që i vret edhe fëmijët e vet, e po edhe rastin e fundit në Beograd. Këta janë komb që krenarin, gënjeshtrën e kanë krenari. Është i vetmi komb në botë që i vret viktimat, i varros dhe i zhvarros kur ti teket. I vetmi popull në botë që i feston humbjet. I vetmi i popull në botë që gënjeshtrën thotë, hoptas publikisht e pranon akademiku Dobrica Ćosić, ish presidenti jugoslavist, thot gënjeshtra për ne serbët është forme inteligencës sonë, është artë për serbët, dhe është e çuditshme, thot, sa herë gjatë historisë ja kemi po hajrin edhe gënjeshtra. Gënjeshtra, po. Dhe vazhdojnë me gënjeshtra, edhe rasti tjetër, kur unë e përmendi jo rallë herë, që duhet me përmend, sepse një shtetë dhe një popull, që ka qenë gjendje mi vrafë mi të vetë, si është rasti Ponda në Pej, edhe 16 viti kam beti fshehur aj skenar i të mërshëm dhe barbari tyre, dhe në fund me gjaftësin matë më odha Aleksandr Vučić e pranën, botërishtot nuk i kanë vra shqiptarët, më i kemi vra ne, dhe absolutisht dijen edhe emrat e ekzekutorve, dhe askush nuk akuzohet. Dhe më një shtetë që i vret fëmijët e vetë, mundeni me marë me menë që ka i bon popujve të tjerë. Kështu që kujdesi i jonë, ndaj gjithë këtyre viktimave, ndaj gjithë këtyre fëmijëve, ndaj gjithë i gjaku të derdhur lëmë, për fatë keqë është minimal për të mështë në zarë. Dhe këto krimet që i kanë kryer pra serbët të ndaj shqiptarve, në u kujtuan këto ditë dhe më shumë, kur ndodhen disa vrasje në Serbi, pra si dhe mësë për fëmijet për flasim, kishtë një reagim të institucioneve që nuk e dini se ishte e arsyshme apo jo, përse dhe që tjetë, ne i si shqiptare ndjem dhimbje edhe për këtë rast për sërbet, për ato krime, me pas, si që duke të shkoj përteja sajt që do të bëjnë institucion të Republikës Kosovës, kishtë edhe ndezjet të qirenvi, kishtë dhimbje të madhe për ato se që farë, nuk e di se si keni pari gjitha këto zhvillime? Kur i kujton njeri ju këto skene dhe këto pomje dhe këtë realitet ka që të hidhur të ne shqiptarve, ndo më zdo që të kujtohen ato tri defektet që unë shpesh i them gjenetikit shqiptarve, harresin e kujtesës historike, bajraktarizmin dhe servilizmin dhe i të hujve, dhe vjen me qajt.
dhe thua, o Zot, si është e mundur që jemi kaq buk përmes kaq vet vrasës, kaq trush për larë. Nuk shem në gjendje një qiri, një lule mi au qitë një herë në vetë, që ty dhe fëmijive tanë, 1432, sa dhe që presidenti Osmani si vjetë për herë të parë, i qitë 1133 lule, që për fatë keqë i refuzuan edhe në emrat e 300 të tjerëve, që është për keqardhje, dhe jo vetëm aja, për gjithë liderët tanë, nuk qenë në gjendje thash asë një shenjë të kujtesis historike këtyre fëmijëve tanë engjoj të cilët nuk janë vra pëse ka ra një bombë e sërve mbi ta, por janë vra me skenarë, me qëllim që dëzhduket nga faqja dhe të raca më i bukur, raca më inteligente në botë, raca shqiptare, sepse janë 35 elaborate apo programe të qetnikëve të sërbë, të akademikëve të Serbisë, të cilët në vazhdimësi e kanë pasë në program në elaborat shfarosin kolektive të shqiptarëve nga faqja dhe jetë. Dhe kur i kujton këtë fakt, dhe këta fëmi, që 24 vjetë, kur nuk ju ngrit këtyre fëmijëve një shtatore, një përmendore, një shenjë kujtesë historike, kur nuk shkon me vizitu familin Pokleku të Drenicës legendare me 26.000 të vramë, por familjen Berisha në Suarek, familjen Gërgjaliu, familjen Vesat Gjakovs, etjere tjere, por i uran men pëse një sërb i qmendur i vrau 5 fmi që realisht absolutisht ndjejmë keqardhje dhe ne. Thash, për çdo fmi të vrarë në këtë rruzull të kësorë, ne ndjejmë keqardhje, sepse jemi popull solidar, popull human, popull miqësor, popull i dhimshëm. Nuk e kemi vra kur kërken. Asë një rast nuk ka që ushtrije shtetëntare Kosovës e ka vra një plak, ose një plak, ose një fmi sërb. Dhe prandaj kur e kemi këtë fakt parasysh, dhe jemi kaq popull i dhimbshëm, kaq i dashur, kaq solidar, si është e mundur morë të jemi kaq servil ndaj të tjerëve? Unë një vjet kam punuar në RTK dhe për çuditë Zotit ndodh që shumë shpesh ka 7-8 vet, 9 vet ishin shqiptar, pishëm kafe, një serbisht, ton folshin serbisht për hatër saj. Dhe kjo është e dhimbshme. Kjo është e pafalshme. Dhe më kujtohet shumë shpesh ajo thënja e të madhit e gjeniut letrave shqipe, Faik Konicës, i ka plasë zemrën me budallakit tona, thotë ruaj e Zot Shqipërinë prej shqiptarëve. Po përmbyllëm këtë bisedë pikërisht me këtë thënie të Faik Konicës, unë falenderoj shumë që ishe në studion e emisionit Frontal, falenderoj edhe për punën që bani vazhdimisht pra për të dokumentuar dhe për të treguar se çfarë në të vërtetë ka bërë Serbia në Kosovë. Unë do ta përmbyllja edhe me dy vargje të madhit alipodrimje, i cili na mungon shumë, por veprat e tij janë të pavdekshme dhe shumë shpesh na kujtoheshin ato vargje edhe gjatë luftës kur ishim në betejë me çetnikët serb dhe e përshëritnim vargun e të madhe të alipodrimjet, poezisë së tij Kosova është gjaku im që nuk falet. Ju falem. Dhe kur vargjet e alipodrimjes si interpretoni ju, domethënë morën në fuqi më të madhe. Besoj që po. Faleminderit. Ndërkohë shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin Frontal me informacione të tjera. Në ditën e dëshmorëve të Kombit është zbuluar shtatorja e heroit Fari Fazliu, vepra e tij është konsideruar si frymëzim për shokët. Data 5 majshe në ditën e dëshmorëve të Kombit. E pikërisht këtë ditë komuna e Obilicit e zgjodhi të zbulojë shtatorin e një heroi. Bëhet fjalë për atë të Fari Fazliut, që kishte kohë që ishte paralajmëruar. Jeta dhe vepra e Fariut dhe shumë dëshmorëve të tjerë që rënë për atë dhe është dëshmi e gjallë e rrugës e gjatë dhe të mundimshme për liri e shtëndërtim. Krahas demonstratave të përgjakshme dhe organizimit të fuqishëm politik kundër regjimit e atëhershëm u desht të rështohemi edhe në frontin e luftës lirëtare. Për biografinë e Fazliut foli bashkëveprimtari nga Plava dhe Kucia Tahir Xhovalaj. Fahriu e Fahriu, dy pishtarë të liris, që ju prindë revizje vjetjegade që hapen horizonte të reja të vendijes këmëtare dhe u ven shembol për generatat të tëra se si duhe i dashur e punuar për lirin e një kumbit. Kurse Bekim Jashari duke përkujtuar Fariun, tha se që nga fillimi protestave të vitit 1981 deri në rënjen e ti, Fazliu nuk ishte ndalur asnjëherë kauzën për lirin. Në këtë shtatorët vendosën qendrët qytetit të Obliqit, ndërohet jeta dhe vepra madhështore dhe primtare dhe luftetare të liris Fari Fazliu. Momenti final i Jula Rifat Jasharit, së boshku me nipin e heroit Fazliu. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm edhe liderët politik e kryetarët komunash.
Kjo objekt i komunës përveç është brenda territorit të Kosovës, nuk ka asgjë të saj. Pavarësisht kësaj, udhëheqjen me komunën e Zubin Potokut do ta ketë një kryetar shqiptar. Pak ditë para se Izmir Zeqidi të betohet në këtë post, një derë metali është vendosur në hyrje të objektit të komunës. Qytetarët e komunës së Zubin Potokut nuk dëshirojnë ta komentojnë, megjithatë ajo që ka vrejet është se në derën e komunës së Zubin Potokut është vendosur një derë e hekurit. Jo nga kjo hapësirë, por nga fshati Qabër, Zeqiri mohon se vendosja kësaj dere ka qëllim bllokimin e hyrjes së tij në objekt. Ai pretendon se shkak janë disa punime që po kryen aty, por që gjatë ditës sa qëndrej ekipi të shtatë nuk u pa asnjë punëtor. Bazat aty në çfarë kemi informacion për organeve të sigurisë që mojnë sigurinë, sidomos policia, gjatë 24 orëve, do të thotë nuk është e vërteta se po bllokohet objekti. Si mbas tyre, është duke u punuar në një rreth rrotullim, është aty në një rrugë që ka pasë dëmtuar dhe është duke u merremetuar diçka. Kandidati i PDK-s për kryetare pranon se nuk ka shkelur ende në objekt. Se jo organet tona nuk janë aty deri në të ardhmet të afërt. Kurse aty Sefer Veseli, asamblesti i PDK-s në këtë komunë, thotë se ka 7 muaj se nuk ka qenë në vendin e tij të punës. Ai thotë se mban mend që ajo derë ishte e vendosur prej kohësh. Nduket kanë qenë ato rrëdhë. Nuk po jam i sakt, po sa diunë kanë qenë. Por ish zëvendës kryesues i kuvendit komunal të Zubin Potokut e shqetson fakti se nuk mund të marrë asnjë informat për atë që po ndodh në komunë. Po nuk di na pesë kanton dorëheqje, thon s'kam qenë kurrë për vetë. Shiqë na masi kanton dorëheqje me kënaqë që më bisedoj. S'kem edhe unë për veti s'kum fol kur as në telefon, as më kontakte kur fora s'kum pas me ta. E nga policia Kosovës thonë se askush nuk e ka lajmëruar rastin, prandaj edhe nuk ka ndërhyrë në këtë pjesë. Ndryshe të shtatë me thënë se krerët të rritë të zgjedhur të komunave veriore do të betohen javën që vjen. Pra, kjo ishte një kronike e cila na tregoi për një lajm që ka qarkulluar gjatë ditës, ku për t'ja pamundësuar pra kryetarët e arshëm të Zubin Potokut të punën në komunën e Zubin Potokut, është thënë se janë vendosur hekura për të rrëthuar pra objektin, mirë po një gjë e tillë është demantuar. Si do që tjetë, ne do t'jemi këto për t'ju informuar për gjitha zhvillimit që ndodhen jo vetëm në Zubin Potok, mirë po edhe në pjesë të tjera të Kosovës dhe jashtë saj. Me këtë informacion i japim fund për sot, duke falendruar gjithmonë që qëndroni me televizionin të shtatë, mirë po edhe lexoni gazetin Express.